E pra mi shëdashur, këshu nga studio e Paradites në një transmitim të drejt për drejt, sot më 2 prill do diskutojmë për autizmin, pasi është edhe dita botërore e spektrit autizmit, pikërisht për të rritur në ndërgjegjen dhe vedien për gjithë fëmijët e prekur nga ky lloj sindromi, themi këshu, sepse tek e fundit është një sfer aq e gjerë, një gam aq e madhe e aftësive të kufizuara dhe nuk do të thotë se nëse njihni një fëmijë autik dhe mund të, si themi, mund të gjithë thoni se mund ta përkufizoni autizmin, sepse të gjithë janë të ndryshëm, për këtë arsye edhe quhet spektri autizmit. Për diskutuar më tepër, për të parashtruar shumë pyetje dhe për të sqaruar shumë trajtime dhe si themi terapisë që ofrohen fatmirësisht tani në qytetin e Shkupit, kam derin të kemi në studio Hatixhe Sefa, një psikologe që na vjen edhe nga shoqata Savant që trajtoni tani kohëve të fundit edhe fëmijët me autizëm. Zonja Hatixhe, mirëseerdhe në Paradite. Mirësejgjeta. Atëherë e diskutuam dhe e pam kronikën në pikat shkurtra për gjithë shikuesit e Paradites për të njoftuar rreth autizmit, një spektër, një fushë shumë e gjerë. Duke lexuar të themi disa muaj, pasi është shumë e rëndë për diskutuar, mund diskutosh për një temë të lirë, për një çështje, por për autizmin, për sindromin Down, duhet jemi përveç se shumë të kujdesshëm, duhet jemi shumë eksakt në atë që e themi dhe që e flasim. Fatkeqësisht, për fatkeq, kohëve të fundit janë shtuar shumë rastet e fëmijëve me autizëm edhe këtu në Maqedoni. Dhe nga statistika që i lexonim, ishte shumë interesante, të themi ajo pjesa, se shkruhej se fëmijët në fshat janë më pak të prekur se sa fëmijët që rriten në qytet. Gjinia maskullore konsiderohet të jetë më e, si themi, më e prekur se sa gjinia femërore. Gjithashtu teori tjera të ndryshme që do i diskutojmë të gjitha këtu në studio. Zonja Hatixhe, si pyetje të parë për të nisur këtë emisionin mbi autizmin, si do e shpjegoje të gjithë shikuesve një sferë kaq të gjerë siç është spektri i autizmit? Fillimisht, kur flas për autizmin, them që flas për diçka që është familjare e imja. Jo që unë kam dikë të prekur në familjen time, mirë po nga që janë familiarizuar me këtë çrregullim, duke trajtuar fëmijët me autizëm, duke parë ato çdo ditë dhe duke u afrua aq shumë me ta, sa janë persona cilët prekin thellë në shpirtin tim. Çrregullimi i autizmit është vërtet një sferë shumë e gjerë, një botë në vete për të diskutuar, do të kisha thënë. Është një çrregullim i cili kap thuaje se të gjitha fushët e zhvillimit të fëmijut. Mirë po, mbi të gjitha, karakteristikat themelore të cilët e karakterizojnë, do më thënë, autizmin, janë ato të mungesës e bashkëveprimi social dhe komunikimi dëmtuar, si dhe çrregullim në sjellje, përsëritse dhe interesat të kufizuara. Që nën kupton, kështu më shkurt ta themi, se fëmijët me autizëm mund t'i shohim si fëmijë të vetmuar në një skaj që, do më thënë, nuk duan shumë shoqërim, nuk duan shumë marrëdhënie me të tjerët, ose edhe nëse nuk janë të vetmuar në një skaj, mund t'i shohim në mes të dhomës, por pa vëmendje për atë se çfarë ndodh për rreth tyre, gjithashtu edhe me komunikim të dëmtuar që nënkupton se ka fëmijë që të cilët nuk flasin asnjëherë, po ka të tjerë të cilët flasin, mirë po të folurit e tyre sigurisht që është i manifestuar me shumë dëmtime, dhe më thënë ka shumë çrregullime në të folurit e tyre, mund të kemi përsëritje të disa fjalëve për një kohë shumë të gjatë, po ashtu mund të kemi edhe mos përdorim të ndaj foljeve, mund të kemi një fëmijë me autizëm nuk mund të ndalloj veten dhe të thot unë, po gjithmonë i drejtohet vetes me ti ose tjetrit me unë, do më thënë, mund të, këto çrregullime janë ato të në komunikim. Ndërsa sjelljet stereotipike që bien gjithmonë në sy, janë ato sjelljet e çuditshme që themi bien në sy nga personat e tjerë, ajo lëkundja e duarve para syve, rrotullimi i tyre, do më thënë, shuplakat e pa arsyeshme, do të kishim thënë, të cilët e karakterizojnë një fëmijë me autizëm, mirë po që mirë e the në fillim se çdo fëmijë me autizëm është i ndryshëm nga tjetri dhe nuk do në të thotë se të gjithë fëmijët e autizëm i shprejnë shenjat e njëjta apo simptomat e njëjta, mirë po këto dallojnë nga individi në individ, nga mosha, po ashtu edhe nga niveli i autizmit i cili e ka prekë fëmijën. Si që përmendëm edhe në fillim, edhe në kroniki, kemi përmendur shumë shkur dhe të thotë këton simptomat e para që zani ti na i përmende.
gjatë leximeve të ndryshme, diskutimeve, të themi atyre faqeve oficiale që merren me trajtimin e autizmit, mjaft ishte interesante pjesa e shprehjes së prindërve, të cilët thonin mos gjyko fëmijën tim pse ka autizëm, mos gjyko pse i përplas lodrat në një kënd lodrash për fëmijë në një ambient publik, mos më gjyko mua si prind thuash pse nuk e ka edukuar duke mos ditur hallin që un kam. Ishte shumë e prekshme, domethënë filloje, lexoje, nuk e di. Dhe një këshill që më bëri shumë përshtypje ishte e një psikologu të njohur, do të thotë amerikan, që thoshte ti si prind mos gjyko fëmijën tënd pse ka autizëm ose si erdhi deri te autizmi. Mos u merr me atë çështje. Ai tashmë ose ajo ka autizëm, për ti mundohu se si do e trajtoj dhe ku do e gjej vendin e duhur. Këte këto simptomat, gjithashtu e diskutuam edhe pak më herët se është shumë e rëndë për prindin. Në radhë parë, ndoshta është ajo kompleksi i pranimit se fëmia e ti ose e saj ka autizëm, është mosha e hershme, shumë problematike për ta dalluar dhe të lutem shumë ndalu për sqaruar tek kjo pjesë gjithë shikuesit dhe dashamirësit e Paraditës, ato simptomat kryesore në fazën e parë, themi deri një vjet shumë rënd për ta dalluar autizmin, ja? Po, gjithsesi, edhe pse ka shenja të cilat një profesionist mund t'i dalloj ato, domethënë edhe para moshës një vjeçare, po për një prind janë shumë të vështira për t'i dalluar. Po cilat janë ato shenjat më të rënda? Ato shenjat, domethënë të cilat mund të bien në sy janë pas moshës 18 muajshe. Mirë, po, ato të cilat jemi kurioze, domethënë ti dimë, edhe ato para 18 muajshe, domethënë e shohim një fëmijë me fytyrë të zbrazë, themi, me mungesë të buzëqeshjes. Do më thënë, ne e shohim saj nuk reflekton sjellje komunikative me tjerët. Nuk do në të thotë se një fëmijë nëntë muajsh mund të ditë të komunikoj me tjerët për mes të folurit apo diçka. Mirë, po reagon pas emrit. Ose në moshën 15 muajsh ai nuk din të tregoj me gishtë se çka dëshiron, apo edhe të kërkoj atë se që e dëshiron. Do më thënë, që një fëmijë i rëndon, këtë e bën edhe në moshën 15 muajshe. Që do të thotë, shenjat e para janë ato të cilet i prekin marrëdhënie sociale, për shkak se fëmia para, do më thënë, moshës 18 muajshe, ne e dim që nuk është jaftë edhe të zhvilloj të folurit. Po. Edhe ato sjelljet stereotipike nuk është se janë shumë të zhvilluara, pasi që ato zhvillohen më vonë. Do më thënë, shenjat e para i shohim në marrëdhënie sociale, në atë se sa fëmiu e pranon tjetrin derisa ai i drejtohet ati, sa komunikon përmes buzëqeshjes, përmes, do më thënë, komunikim gestikulativ, jo po të kjo, dhe më thënë, shumë studiuese përmendin që si shenje hershme, shikimi, pasi... Shikimi dobet në sy, po, që është shumë... Nuk, edhe pse thotë është 9 muaj, 10 muaj, një fëmi normal, nëse e thret me emër, reagon, ose qikon në sy. Ose thotë nëse i anglisht pikabu, nëse i bënd të ke fundit një pikabu, a i dhe fillet qesh, ndërsa mënyra e shikimi të drejt në sy, nëse ka këtë munges, thotë të adini se 80%, nëse nuk thuhet 90%, a i fëmi mund të ketë autizëm. Po, pikrisht kjo ishte ajo që, do me thënë, është mungesa e komunikimit gestikulativ, komunikimi me sy, komunikimi me buzëqeshje, do me thënë, edhe ajo që ne fëmi zakonisht dim të mësojmë shumë herët, bëjnë qao, qao, te këta fëmi, do me thënë, ja bënë, po nuk mund të apresës që ajo do të akthej, ose të amësoj që të të bëjë. Do me thënë, ka disa shenja që mund të hetohen shumë ma herët, mirë po regresi shihet shumë shpesht të këprindrit, po edhe të këprofesionistët shihet, cikur fëmija në muajt e parë ka një zhvillim normal, mirë po në basë moshës 18 muajshe më vonë, fillon një regres. Do me thënë, fillon një këthim brapa, po. Zhvillimi ose stagnon, ose shkon mbrapa. Dhe ato janë ato të cilët, do më thonë, prindrit i brengosin dhe i detyrojnë që ato të kërkojnë ndihmë nga një profesionist. Që do në të thotë se edhe pse mund të ketë shenja më herët, është shumë e vështirë të dalohen nga prindrit e tyre. Zonja Tigje, shumë diskutabile ishte edhe pjesa e prindrëve të cilët, si të themi, pave dijen do është ta, të tjere të njihnin si kompleks prindror, por ndosh ato pavedije i shohin dhe gjeste të çrregullat fëmijës, jo normale, por nuk mund të pranojnë dhe të thotë që fëmija e tyre ka autizëm për të marrë dhe të trajtuar sa më herët. A ka ndonjë, si të themi, shpjegim psikologjik?
Nga ana psikologjike, nëse ndalemi tash tek prindërit. Te prindërit është shumë normale, do të kisha thënë sepse edhe un jam nën, që nëna ose prindi, do më thonë, të merë gjithmonë anën e mbrojtjes të këfëmiu i ti. Përshka këse fëmiu në moshtë të vogël nuk është se din të kërkoj gjërat, po ajo që i ka nevoj, do më thonë, është siguria. Atë siguria ofron prindi. Dhe gjdo prind që të ndoshta merë atë rolin mbrojtës, them, po edhe sigurisht, merë atë rolin mbrojtës të fëmiu të ti, duke mbrojtur nga paragjykimet, nga i mendimi se jo, duke mbajtur atë rol, do më thonë, i thot edhe vetes, edhe shoqërisë se jo, fëmiu im nuk ka ndonjë çrregullim. Gjë që nuk është edhe aq e mirë, do më thonë, për fëmiun e ti, pasi që sa më herët që dalon prindi shenjat dhe sa më herët që bën trajtimin, sigurisht që ai fëmi, do më thonë, edhe nëse ka qenë para 18 muajsh, mund të trajtohet. Po, nëse trajtohet, do më thonë, para 18 muajsh, e vetëmja gjë që mund të fitoj, prindi është regres i simptomave. Do më thonë, nuk bën regres në zhvillim fëmiu, po bën regres në simptoma. Do më thonë, nuk i zhvillon simptomat e autizmit, po për kundrazi, ai ato fillojnë të tërhiqen dhe përmirsohet. Mirë po, këtë hap, prindërit e kanë shumë të vështirë ta marrin, ndoshta edhe për shkak të dashurisë, sigurisht, dashurisë prindërore, e marrin atë rolin mbrojtës, duke qenë një... Shpresa është... Një mburoj. E pa diskutushme, pa. Absolutisht. Por dhe kjo pjesa... Duke dhe nëse kjo do të kaloj, deri sa zhvillohet, kjo nuk është asgjë, mirë po me gjithë se kone e fundit, neve edhe në shoqat kemi prind të cilët edhe para moshës, edhe pse në institucione shtetërore nuk ka marrë diagnozë, në moshën 2 vjeçare ka marrë hapin, edhe pse fëmiu nuk ka një diagnozë të autizmit, nëna si nën, instinkti amror i ka të regu se ai fëmi nuk është diçka në regullë. Dhe ka sjellë te ne. Po. Me të vërtet, trajtimi i hershëm ka dhënë rezultate shumë të mira. Atëherë shumë pozitive. Unë te kjo pjesa tani, ndoshta nga ajo përvoja e kopshteve, i dërgojmë gjithë fëmijët tanë, por edhe kur ke punuar një periudhë, ke parë shumë gjëra nga afër. Shumica e fëmijëve, fatkeqësisht tani, nga këto YouTube-et, smartphone-at, tabletat e ndryshëm, kanë ngecje në të folur. Edhe sillnin kopsh plot fëmijë, të cilët nuk ishin autistë, por nuk flisnin, ishin 3 vjeç dhe nuk thonin vetëm një mami edhe një babi. Edhe tani, mendon se kjo pjesa që po i ndodh gati shumicës, çifteve treja, themi këtyre nënave treja tani me fëmijët të tyre, që kanë një zhvillim të vonshëm në të folurin e gjuhës anëtare, sepse më mirë fillojnë të mësojnë gjuhën angleze në fillim sesa gjuhën shqipe, mendon se kjo bën edhe një konfuzion tani, një përplasje që prindi e ka rënd për ta vërtetuar, ose si themi, jo për ta vërtetuar, për të thënë se pranuar. Fëmija, për ta pranuar se fëmija mund të jetë autist. Sigurisht që do me thënë edhe kjo e bën atë konfuzionin të këprindrit, përshkak se me të vërtet kemi edhe kështu një rastet të shumë të cilet të fëmijëve të cilet nuk e zhvillojnë të folurit, edhe pse nuk don të thotë se zhvillojnë stereotipi edhe shenjat e ndryshme tjera që janë të autizmit, dhe duke parë që janë të shpeshta rastet e tilla, prindrit sigurisht që e marrin atë mesajin si kur ndoshta edhe fëmiu im është i ngjashëm si kur këto ose i njëjtë, mirë po nuk është ajo që edhe këto fëmi që kanë ngecje në të folur, po edhe pse për shkak të smartphone-ave, nuk do të thotë që edhe këta fëmi nuk duan një trajtim. Nuk them që është çrregullim i rënd ose çrregullim jo i tejkalueshëm. Mirë po, mund të bëhet një çrregullim zhvillimi, edhe pse domethënë nuk ka ndonjë bazë gjenetike, për shkak se një fëmijë 3 vjeçar të mos flet në gjuhën anëtare ose edhe nëse flet në gjuhën angleze, ne kemi raste të cilët flasin anglisht, mirë po edhe atë të folurit anglisht e kanë si një lloj përsëritse. Domethënë i thon gjërat që i kanë dëgjuar në video ose në filma vizatimor, që sigurisht ndoshta nuk është diçka që nuk te i kalohet, po prapse prap ndoshta edhe ajo don një trajtim nga një logoped. E pa atëherës e pikërisht këtu ndalu, atëherë të lutëm për gjithë dhe thotë prindrit e rinë, se tek e fundit mos e marrin këtë pjesën e mungesës të folurit, nuk është mirë, si shtë zonja Hatigjë dhe në tregonte në shoqatën e tyre, kanë trajtime, thotë kemi edhe defektolog, kemi edhe logoped, i ndihmojmë fëmijëve edhe në aspektin e komunikimit. Njohim shumë fëmijë janë të tërhequr nga natyra, ndoshta edhe nga trashëgimia, se ka pas ndonjëri nga prindërit të tillë, pak më të mbyllur.
Mund të socializojnë, përveç kopshteve tani këtyre shtetërore, fatkesish këto i kemi kushtet të në Maqedoni, numri i madh i nxënësve kanë shumë probleme edhe edukatorët për të kontroluar, për të munduar, të mbajtura disiplinën, për fatmirësisht tani do kalojmë edhe tek pjesa e gjuhës që deri vonë organet kompetente nuk kanë pasur edhe terapist shqiptar për trajtuar autizmin, sepse ka pasur shumë prind shqiptar që janë drejtuar tyre dyerve për terapist, për trajtuar fëmijët të tyre me autizëm, për fatkeqësisht nuk kanë marrë përgjigje. Mund të kenë marrë një terapist maqedon dhe imagjino fëmia dëgjon në shtëpi gjuhën shqipe, shkon në të trajtim gjuhën maqedoni në konfuzion i rënd për një fëmijë autist, cili ka dhënë më shumë, si të themi, pika negative se sa pozitive ai trajtim. Por tani fatmirësisht shoqatat ndryshme jeni hapur me licenca për trajtuar fëmijët me autizëm, defektolog, psikolog, keni logoped për belbzimin dhe ne na vjen shumë mirë që të mundohemi sa më tepër ti anashkalojmë dhe ti trajtojmë sa më mirë këtë kategori të fëmijëve për një të ardhmë sa më të bukur. Por gjatë leximit, studimet të ndryshme, tani ti e profesionalizuar në këtë aspekt pasi ke pasur edhe temën the dhe për temën sa fëmijë kishe marrë për trajtim të autizmit. 80 fëmijë, ke parë llojet ndryshme. E tani autizmi pa përgjigje nga shkencëtarët e pa definuar, merrje lexoje, s'di të them futesh aq thell dhe në fund shkruaj asgjë nuk është e konfirmuar se vjen autizmi nga ky shkak. Që do të thotë shumë e rëndë pjesa e shkakut, arsyes pse vjen autizmi. Tani, ti ndoshta ju keni bërë më tepër studime, që do një shkak dhe një arsye keni mësuar ju se unë me muaj tërë kam lexuar së gjeta ndoshta. Jo, me të vërtet shkaqet e autizmit janë shumë vështirë për t'i gjetur. Jo që nuk ka shkak, se nuk ka pasoj pa shkak. Do më thënë, autizmi është pasoj nga ndonjë shkaktar. Mirë po, ajo që është me vështirë është se akoma shkak i vërtet për autizmin nuk është gjetur. I pa konfirmuar. Ka shumë qërgullime ose shumë sëmundje të cilët e dim se shkakun se ku është problemi, do më thënë, i qërgullimit që ka ndodhë. Ndërsa për autizmin jepen shumë teori, ndërsa asë një nuk është edhe e konfirmuar. Mendohet dhe një përqindje e lartë i lihet faji gjenetikës, që do në të thotë se thuet se gjenet, do më thënë, ka disa gjenet që bëjnë mutacione dhe ky ndryshim i gjeneve mund të sjellë në autizm. Mirë po, kjo nuk do në të thotë që ky gjen, pa bashkë veprim me, do më thënë, mjedisin, shkaqet mjedisore ose shkaqet dytësore që vinë nga shtatzanie komplikuar, lindje e parakoshme ose të ndryshme, dhe më thënë mund të shkaktoj autizmin. Ka shumë të tjera shkaqet të cilat përmendën, ndërto kemi edhe shpesh është ngritur plur mbi vaksinat. Dhe përmendëm pak më herë, pak më vonë. Do më thënë, ka shumë arsye të cilët përmendën si shkaktar të autizmit, mirë po asë një nuk është e konfirmuar se kjo është shkak kryesori autizmit. Përmendë këtë pjesën e shtatzanis, do të thotë shtatzani me komplikime, lindje e parakokshme, por interesante ishte fakti se si e kishim vërtetuar të shkencëtarët, do të thotë që një nën gjithdhënëse që jep sa më tepër gjithë, do të thotë fëmijës ti të saj, kishte më pak shansa për autizëm, si e shpjegon këtë? Duke pasur parasysh se e thamë edhe më herët që marrëdhënia sociale tek fëmijët me autizëm është më shumë tje prekur. Thamë që fëmija, çdo fëmijë, po edhe ata me autizëm kanë nevojë për një mbështetje, për një siguri dhe për një, domethënë, për një marrëdhënie sociale më të afërt. Ajo e cila më shumë ti dhe një kohë më të madhe i kushton fëmijut është nëna e tij. Gjithënia ofron atë mbështetjen, atë dashurinë, atë marrëdhënien e parë sociale që duhet ta ketë, domethënë, fëmiu. Kjo është në aspektin, domethënë, social. Ndërsa përveç asaj duhet të dim se domethënë ato imuniteti, të gjithë domethënë ajo vitaminat që përmban qumshti i nënës mbarten përmes qumshtit tek fëmiu. Domethënë ajo është një ndër arsyet e cila do të kisha thënë që është pak si preventive ose tek një fëmijë i cili mund të ketë gjene për zhvillim të autizmit do ta kishte parandaluar paraqitjen e autizmit. Po gjithashtu përmendë sepse se gjenia mashkullore është më e prekur se sa gjenia femërore nga autizmi.
janë të bëra shumë studime epidemiologjike në lidhje me këtë, pse gjinia mashkullore është e prekur më shumë nga gjinia femërore. Dhe studimet e tilla janë bërë edhe në Maqedoni, që ka dalur domethënë njëjtë se sikur në vendet e tjera të Evropës dhe të botës, se gjinia mashkullore është më e prekur se sa ajo femërore. Por është një e dhënë e rëndësishme të cilën domethënë duhet ta cekim, se tek fëmijët me autizëm me nivel të rënd të prekur, domethënë nuk është se është e anashkaluar gjinia femërore, që nën kupton se gjinia femërore është shumë më pak e prekur tek autizmi nivelit të ulët. Domethënë për shkak ndoshta të disfunksionit të trurit të fëmijëve, domethënë nga gjinia mashkullore që të bëjnë regres më shpejt në domethënë në përqindje më të ulët. Që i bjesë se gjinia femërore preket më rrallë, por mund preket nga autizmi më i rrallë. Që do të thotë se gjinia mashkullore ka shanse të preket më shumë, mirë po autizmi mund të jetë pagës me shenja më të leta. E thamë që spektri autizmit, për atë thuhet spektër, llojet të ndryshëm. Asë një fëmi autist nuk ka të bëj fare, asë edhe një lidhje me tjetërin. Si bërni ju këto dallime, do të thotë për gjithë shikuesit, si bërni dallimet e fëmijëve autist, më lehtë i prekur, më thellë edhe ato simptomat, si, a keni ndonjë test? Sigurisht që ekzistojnë teste, domethënë për vlerësimin e autizmit. Teste, domethënë ka të ndryshme varësisht prej moshave të fëmijëve. Përmes këtyre testeve, cilës moshë më shumë i praktikojnë këto teste? Po, zakonisht prej moshës 2 vjeçare kemi teste që praktikojnë. Pastaj kemi edhe për moshat më madhore, moshën shkollore, moshën adoleshencës. Përmes këtyre testeve, domethënë vlerësojmë nivelin e prekjes së autizmit tek fëmiu, që do të thotë se nga shkalla e të cilën e përdorim ne, kemi tre nivele të prekjes së autizmit: niveli ulët, i mesëm dhe niveli rënd i autizmit. Niveli ulët, niveli ulët do të kishim thënë që ka shenjat e autizmit. Me rëndësi është që të vlerësojmë se autizmi sa është i prekur, duhet të ketë të prekur ato dy dëmtime themelore që i kishim, që i përmendëm më herët, domethënë marrëdhënie sociale, komunikimin dhe stereotipit. Domethënë edhe tek niveli ulët, edhe tek niveli rënd janë të pranishme këto shenja. Mirpo, tek niveli ulët janë të prekur më pak, ndërsa tek niveli rënd sigurisht që janë më shumë të thelluara, më shumë të shprekura. Tani duat ndalem praktik se minutazhi aq është, por tani duat ta shfrytëzojmë maksimalisht, edhe pse emisionin e paraditës ne do mundohemi absolutisht për cilë, si të themi atë, edhe ndoshta për ta ripërsëritur, por ka praktika jo që më tregoje. Tani shoqata savant, më shpjegonte edhe atë fjalën savant, e thamë dhe gjithë studimet thonë se disa fëmijë autist janë më të tërhequr, nuk i duan përqafimet, nuk i duan ato shprehjet e dashurisë. Disa fëmijë tjerët i kanë qejf përqafimet, por kanë atë anën pak më agresive që reagojnë. Të tjerët ka të cilët vazhdimisht e pëlqejnë muzikën, këndojnë dhe ndoshta e preferojnë një lloj muzike dhe kanë qejf dhe dëshirojnë ta dëgjojnë, ta ripërsërisin tekstin. E çuditshme është edhe pjesa pikërisht kjo kategoria savant, të cilët nëse jep ndoshta edhe ndonjë libër, mund të themi një miqfaqe, edhe janë taft nëse arrin tek ai stadi i leximit, të lexojnë brenda shumë pak minutave edhe ta mbajnë mend përmendësh. Kanë edhe atë aftësinë e inteligjencës të jashtëzakonshme, varësisht prej kategorisë. Tani të lutem zonjë Hatixhe, tek praktika jote, besoj se edhe gjithë shikuesve intereson praktika që ti mirësh me këto trajtimin e fëmijëve autist. Më tregoje parës gjithë ato, si të themi, atë pjesën tënde që thoje ka një fëmi që gjithmonë më thotë të dua, më vjen, më përqafon. Më trego pjesa e praktikës, si ju gjenë një prindëri që i sjellin fëmijët, më tregove edhe nga Gostivari, nga Kumanova. Po, do me thënë, edhe pse autizmi prek të gjitha vendet, nuk është se ka qendra në të gjitha vendet në shtetin tonë, kemi fëmi që na vinë edhe nga qytetet e tjera të Maqedonisë, po edhe nga Shkupi gjithsesi që kemi më shumë.
është punë që e bëjmë, domethënë, varësisht prej kohës, domethënë, që ju përshtatet prindërve, nëse vinë nga vendet e më larta të shtetit tonë, domethënë, ne punojmë prej orës 8 në mëngjes deri në orën 19, që nënkupton një hapësirë shumë e madhe për të zgjedhur kohën kur ju përshtatet prindërve që të sjellin. Po, ato, domethënë, që janë më larg gjithsesi. Sa zgjat, domethënë, trajtimin brenda sa herë në javë? Trajtimin e bëjmë 3 herë në javë, varësisht prej problemit edhe prej nevojës së fëmijës, do me thonë mund të kemi 20 minuta, një orë, po edhe më tepër. Çfarë ofroni kryesisht, më falë? Kryesisht trajtimin individuale kemi, do me thonë përpilojmë programe individuale, me të cilët do me thonë punojmë me fëmijën, programet janë, do me thonë, enkas për fëmijën të cilin, do me thonë, e trajtojmë, gjdo fëmi ka programin e veqën, kuptonë, punojmë me metodë ABA, me fëmijët me autizëm, po ashtu edhe me terapi logopedike të ata të cilët zhvillohet të folurit, por që kanë pengesën dhe vështirësinë të folur. Do me thënë, është një pun, ndoshta pak më e vështirë, po unë do të kisha thënë, është një pun që t'jep shumë kënaqësi, kur shehën një buzëqeshje tek prindrit të cilët, do me thënë, e shohin atë një pikë për mirësimi tek fëmija i tyre. Si e ceke më herët, kure marrat për qafimin nga i djalit cilin e trajtoj dhe më thot dashuri, ajo është knajsia më e madhe që e marrin. Dhe më thënë, satisfakcioni i brend që më shumë më i lartë se sa gjithë shka tjetër që mund të ofrohet. Êshtë, dhe më thënë, një pun, ndoshta, ndo një herë të mënd të mendosh të thuash, unë nuk arri do të në rezultatet e mbara. Mirë po, nuk është ajo që duhet të nabojt të dorëzohemi, përshka këse sigurisht që rezultatet arrien, po prindrit i shohin ato, po është puna e durimit, se sa ne mund të kemi durim që të presim për një ndryshime. Po, për ndryshime. Me këto fëmijët që ke trajtuar, të lutëm, mund të më thuash në një ndryshim që ka ardhur ndryshe dhe pas trajtimit të kju ka marrë një ndryshim pozitiv. Sigurisht që kemi shumë rastet e tila, kemi edhe më përmend disa fëmijë, disa fëmijë që trajtojmë. Kemi pas fëmi të cilët në fillim e nga kanë ardhur me më shumë agresivitet, me shumë pak njohuri mbi vetë, po themi për socializim, për vetën e tyre, ndoshta nuk kanë ditur të tregojnë, nuk kanë pasur njohuri mbi ngjyrat, mbi gjërat elementare, mirë po me trajtim disa mujor, po them, kanë arritur në rezultate shumë pozitive, për të cilët i kemi mirë njohës edhe prindrit, po të cilët tash që na japin edhe neve atë vullnetin, atë knaqësin më të madhe. Tek kjo pjesa, ndalem i qytet fshat, më la shumë për shtypje. Imagino, pse të bëhen, dhe më thënë, kanë arrit ato më ato hulumtimet e veta në një përfundim që fëmijet në fshat janë më pak të prekur se sa fëmijet në qytet. Janë bërë hulumtime të ndryshme, po, dhe ka rezultatet e tila të cilët japin këtë të dhënë se fëmijet në fshat janë më pak të prekur në krasim me fëmijet në qytete. Të them të drejtën, në disa hulumtime që unë, edhe në hulumtimin tim, nuk është se kam gjetur një dalim kaq të madh i cili do të bie në sy, se fëmijet në fshat janë më pak të prekur nga ato në qytet. Duhet ta kemi parasysh faktin se autizmi është një çrregullim i cili nuk bën zgjedhje, domethënë mund të prek këdo, pavarësisht nga çfarë gjendje sociale, socioekonomike ka, çfarë vendi vjen, ose nuk kemi pasur në asnjë rast të tillë në familje nga doli tash ky, është një çrregullim i cili nuk bën për zgjedhje. Domethënë mund të ndodhë tek është një fat i cili mund të ndodhë çdo njeri, fat ose fatkeqësi. Autizmi a mund të trashëgohet për shembull tani nëse dikush ka në familje një fëmijë me autizëm dhe mbas 2-3 brezave të ardhshëm të ripërsëritet? Po, hulumtimet familjare kanë treguar se autizmi nuk është që është i trashëguar. Domethënë edhe për shkak se ja lëm fajin gjenetikës, mirë po ndodhin mutacione në gjene, domethënë ka disa modifikime, ndryshime në gjene. Por, e rëndësishme të ceket është se autizmi të rashëgohet. Që do në të thotë se në një familje i cili janë bërë disa hullumtime me bineq, do më thënë hullumtime familjare, është edhe një përqindje prej 7%, do më thënë në familje të cilët ka një fëmijë me autizm, shansat janë shumë më të mëdha që të përsëritet autizmi.
tek vëllai ose motra ose në brezat e ardhshëm sigurisht. Po mund të ndodhë larqoftë në një familje për shembull i ka dy fëmijë, i treti i del me autizëm dhe tani mundet edhe një fëmijë tjetër. Për shembull, po këto janë shanset, janë shanset më të mëdhaja. Janë shanset, thash edhe më herët që domethënë të përsëritet autizmi në familje, mirë po kjo nuk duhet të humb guximin e nënave që të lindin fëmijën e dytë ose të tretë, për shkak se nuk është diçka që zakonisht ndodh. Po është, do më thënë, varsisht prej asaj që thamë se si do të ndërlidhen gjenet, ashtu edhe bëhet. Por tani e rëndësishme të ndalemi të pjesa e trajtimit, se besoj shumica që në ndjekin normalisht ato që janë prekur në familje me autizmin, janë shumë të interesuar. Tani këto çkupit vinë më afër e kanë atë mundësinë më të madhe për t'i trajtuar fëmijët të tyre, fatmirësisht themi. Por këta që janë vendet më të largëta, dakord, Gostivari pak mund të afrohet, Dibra shumë larkë, Kërçova shumë larkë, si ja mundësoni ju këtyre vendeve? Ne, do më thënë, si shoqat jemi relativisht e re, mirë po në planet tona kemi edhe projekte të ndryshme të cilët, do më thënë, kemi ndërmend të bëjmë edhe në qytetet e tjera të Maqedonisë. Shpresojmë të ju gjindemi të gjithë qytetarëve të shtetit tonë në ndihmë për t'i trajtuar këta fëmijë. Por, do më thënë, përveç që, do më thënë, kemi projekte që ne të shkojmë në qytetet e tyre, sigurisht që edhe prindërve të këtyre fëmijëve ju mundësojmë, kemi oferta të ndryshme për ta, për shkak se vinë nga largë, ju mundësojmë orare të ndryshme, oferta, do më thënë, pak më të buta në krasim me këto që i kemi më pra. Zonja Tigje, përmëndem gjithdhanjen, e përmëndem gjinim, fshat, qytet, gjithë to kategori, gjendjen, do më thënë, mutacionin e gjeneve, gjithë a këto. Mendon se luan rol edhe mosha e nënës për prirur një fëmi për të pasur më te për prirje për autizëm? Gjithsesi, përshka këse është e rëndësishme të themi se nëse në sindromën Down është përmendur vetëm mosha e nënës, tek autizmi është përmendur edhe mosha e babait. Që nën kupton se mosha e shtyre nënës, do më dhe mbin 20 vjetë, po ashtu edhe mosha e shtyre babait, mund të jetë një faktor i cili ndikon në paraqitjen e autizmit, por që do më dhe nuk është diçka prapë përsëris gjithmonë, nuk është diçka që është zakon të ndodhë, mirë po ka hulumtimet të cilet kanë të reguar se prejardhja e fëmijeve me autizm, dhe më thënë, nëna, prindrit e tyre kanë qenë në mosh më madhore, në krasim me... Dhe dhe thotë eksiston kjo dhe. Eksiston. Por tani, trajtimin ju e përmëndet është një sfere gjërë për ta trajtuar, për ta diskutuar, për pjesën e autizmit e fëmijët, sepse se cili i ka ato veçantit e veta. Keni arrit definitivisht një fëmi që ka qënë komplet, i pas socializuar, komplet i tërhequr, dhe të filloj të socializohet kyqet? Se shumë e rëndësishme për gjithë ato... Shumë e rëndësishme dhe është një pyetje e cila shumë shpesh parashtrohet edhe nga prindërit. Kemi edhe pyetje edhe më të prekshme. Do dalim edhe atje, a dëshërohet autizmi? A dëshërohet apo jo. Do më thënë, kemi rastet tek të cilet kemi arrit rezultate shumë pozitive, një fëmi ndoshta jo plotësisht i socializuar, mirë po ka arritur një nivel të mjaftueshëm, themi, të pranueshëm për shoqërin të socializimit. Do të kisha bërë edhe këtë, do më thënë, nëse një prind e ka pasur një fëmi me agresivitet dhe ka pasur shumë të vështirë të shkoj në një kafene ose diku musafir përshka këtë, do më thënë, agresivitetit ose mos qëndrueshmëris së fëmijët e tipo në një ambient. Nëse prindi është i kënaqur që mund të merë djalin ose vajzën të shkoj në një ndej diku dhe të qëndroj rahat, po, komplekse. Do më thënë, është një socializimi mjaftueshëm. Dhe këtë, mendoj që e kemi arrit tek disa fëmi, dhe do më thënë, nuk është se duhet të dorëzohemi, po rezultatet arrijen, mirë po duhet punë dhe durim. Tani nuk di që të themë, besoj se ka qenë shumë fridhën se kjo biseda jonë, do shta pak e shkurtër, sepse për diskutuar për autizim, një spektër ka që të gjërë, me shumë pseja dhe asë gjëtë pavërtetuar deri tani, por në pyetje shkurtër dhe dua një përgjigje shkurtër, sepse duhen shumë persona për qenë shumë kompetent për dhënë një përgjigje tjilë. Mendon se vaksinimi luan rol në autizm apo jo? Shkurtër.
Është një pyetje e vështirë dhe përgjigja gjithashtu mendoj që është e vështirë për ta dhënë. Është ndoshta do ta kisha thënë kështu, është si një nëse ekziston baroti dhe hedhin prushin, sigurisht që bëhet zjarri. Që do të thotë, nëse ekzistojnë gjenet, ekziston ajo mundësia gjenetike për të paraqitur autizmi, vaksinimi ndoshta do ta kishte nxjerrë në pah, do t'i kishte përshpejtuar paraqitjen e autizmit, që nuk nënkupton se është një shkak i vetëm që mund të shkaktojë autizmin, mirë po ndoshta do t'i kishte përshpejtuar atë procesin e paraqitjes. Unë, zonja Tigjën, nuk di për fund të minutajit, sepse realisht unë edhe prej vetë produksionit kërkova një minutaj pak më gjërë për diskutuar autizmin, edhe nuk di për fund të për gjithë shikuesit e paraditës, çfarë këshille o dhe jepje të gjithë prindërve të cilët kanë fëmijët në autizëm? Këshilla e parë dhe më parësore që do t'ju jepja prindërve të këtyre fëmijëve është që ata t'i mbështesin fëmijët e tyre, ta pranojnë autizmin si gjendje dhe të mos dorëzohen asnjëherë, të kenë durim, t'i trajtojnë ato, t'i mbështesin do me thënë edhe në botën e tyre, përshkak se nuk është se një fëmijë me autizëm mund të ta çrregulloj jetën, për kundrazi nëse një prind mund të pranoj një fëmijë me autizëm ashtu si që është, ndoshta edhe do të kishte gjetur edhe mënyrat e kualitetit të jetës së ti, që edhe fëmijën ta bëjt të kënaqur, po edhe vetën. Dhe më thënë, është autizmi një çrregullim i vështirë, mirë po nuk është i pa përmirësueshëm. Themi që ndoshta nuk ka shërim, po përmirësime të dukshme po. Unë tani te plot shpeshherë ndodh në emision, bëj pyetjen e fundit dhe normalisht nga ato seminare që kam ndjekur pikërisht për autizmin, çështja që do e bëj një emision tjetër adekuat. Se prindërit me që kanë një fëmijë me autizëm, përveç asaj themi preokupimit të jetësor që e kanë për fëmijën e tyre, a e dini brenga më e madhe e vërtetuar cila është? Po kur do vdesun, kush do kujdeset për fëmijën me autizëm? Që do thot një emision tjetër, absolutisht për shkak të minutazhit, ne nuk mund të vazhdojmë tutje, dhe i përkushtojmë pikërisht për kësaj çështje, sepse me zonjën Hatixhe dhe me shumë njerëz kompetent, duke biseduar fatmirësisht, janë në ngritje si për DVD-s për të marrë masa edhe për të hapur institucione të ndryshme edhe këtu në Maqedoni, që përveç trajtimit në gjuhën adekuate të fëmijës, të cilës gjuhë ose kombi, për ketë një trajtim adekuat gjithashtu edhe për arritjen e moshës madhore dhe gjitha të tjerat pasojat ndryshimet pozitive, të gjitha dhe i diskutojmë një emision tjetër posaçërisht. Zonja Hatixhe, faleminderit që ishe në studion e paradites, diskutuam mbi një çështje kaq parsore, kaq të rëndësishme në ditët e sotme dhe ju uroj shumë suksese në shoqatën tuaj. Dhe gjithashtu ju pres edhe me fëmijët, me shumë përmisime ju pres në studio, për pare dhe shikuesit nga afër, se sa shumë dashuri falin këto fëmijë. Faleminderit shumë, faleminderit për mbështetjen, faleminderit për hapin që keni marrë në ndërgjegjësimin dhe do më thëmë vetëdijësimin për autizmin. Është puna juaj dhe punë e madhe, do më thëmë media të luaj një rol të rëndësishëm. Absolutisht. Shpresoj që në tarmen të kemi, takohemi edhe të vim gjithashtu. Për përmisime dhe ndryshime sa më të bukra. Shikues të dashur të paradites, përfundoj minutazhin sot duke diskutuar për autizmin, për një shkopitje shumë të shkurtër dhe për të kthyer për ta përfunduar emisionin për sot.